Ne flasim shpesh për histori. Rilindja ne na ka ardhur nga shqiptarët e Italisë dhe nga shqiptarët e Rumanisë. Një herëz. Por na ka ardhur më vonë nga shqiptarët e Greqisë. Kemi Kulluriotin, Kupitorin. Po na ka ardhur nga shqiptarët kudo. Sepse ne nga njëri nga trojmë, ne kemi një Shqipëri politike, pa dushime, cila nisë në kohën e spojtë dhe mbaron në vermosh, jo më tej se kaq. Dhe kemi një Shqipëri tjetër, cila është Shqipëria e Shqiptarve, që nisë nga Preveza në Moltë Kuqe, themi ne, po në fakt shkon në Rumani, shkon në Karakurt, në Ukrajin, shkon të Karbreshët, të komunitetet cilat janë, komunitetet që nuk janë... Atje ku banojnë. Nuk janë thjesht mërgjimtare në kuptimin që kanë ikur një moment, po kanë krijuar një komunitet të ri shqiptar aty, të pasimiluar. Në këtë drejtim duhet të futem të aktualje dhe të të hedhë pak poshtë atë, po edhe për të theksuar atë që tha Papa Belushi. Kur themi për Arbëreshën, ne kemi mendje studimi, kemi mendje veshjet, kemi mendje këngët populore, që pa tjetër janë këto. Po këto janë njësoj të rëndësishme edhe për Arbërin. Dënë Arbërin Italisë dhe Arbërin e Greqisë, ne duhet të ndryshojmë në konceptin tonë nga Arbëria dhe nga Dukagjini, nga Kërcova edhe nga Tuzi, edhe nga Karakurti, në gjykimin tim. Pra, pa dyshime kemi këtë, që është studimi i të konservuarës. Por nuk është kjo Arbëria. Arbëria që e theksoj me të fort Papa Belushi dhe prandaj duaj që të vëmë këtë beset, është me tej se kaq. Ke grupe jazzi sot Arbëreshe. Unë i kam pasur në emision. Ke sot grupe muzikore pra të këngës moderne Arbëreshe. Po Arbëreshët kanë dhe biznese. Po Arbëreshët kanë një jetë aktive, ekonomike, kulturore, politike. Dhe ne debatin, kure kthejmë në çështjen e Arbëreshëve, kthejmë në aspektin e konservimit. Marim të shishën e ujit e studiojmë si është.